Me datën 20 që është një ekspozit kolektive, e mbështetur nga Ministria e Kulturës, ku do të marrin pjesë diku 26 pjesëmarrës me punimet e tyre. Kjo kolektivja ka një trend tjetër, një kënaqësi ndryshe, do të ketë të bësh krahasime, jo vetëm brenda një personi, po 26 punime të ndryshme me stile të ndryshme, me stile të ndryshme. 21-shi është diçka e re për qytetin e Tetovës, diçka që është një freski shumë e madhe, koncerti i Kastriot Tushës me Adrian Trebickën. Ky do jetë një koncert, mendoj, në Tetovë për herë të parë vjen Kastriot Tusha me një koncert të vetin. Po data 22 është dita e alfabetit. Kemi planifikuar të bëjmë një koncert me Shoqatën Jehone e Malësisë. Edhe këtu do jetë një program i ngjeshur me aktivitete të ndryshme. Do thonë do ketë valle, do ketë këngë, do ketë performanca të ndryshme. Më datë 23 kemi rock koncert nga solistja Dejana Malollari Pajaziti, që do jetë edhe kjo me orkestrin e saj në bashkëpunim. Do mbahet te salla e arteve të Universitetit të Tetovës, që është sipër këtu në objektin tonë. Me 24 nëntor kemi përsëri një koncert tjetër. Solist do jetë Ismet Veseli, edhe ky do jetë në përcjellje të një orkestri të gjerë, violinist me piano, me klavino, me krejt orkestrin e tij. Është muzikë klasike, më shumë do mbahet gjithashtu tek salla e Universitetit të Tetovës. Datën 25 nuk e kemi ende të definuar, po do ketë diçka ndryshe. Domethënë nuk do jetë muzikë, do jetë diçka tjetër që do i shfaqet publikut tetovar. Data 26 është me të vërtet diçka shumë e mirëpritur, shumë e kërkuar. Domethënë diçka që na ka munguar gjatë kohë. Publiku tetovar i nevojitet edhe ansambli i këngëve dhe valleve shtetërore të jetë prezent, edhe pse jo në festat e nëntorit. 28-shin e kemi planifikuar një manifestim për datën normalisht dita e flamurit, edhe e kemi menduar që këtë datë t'ua kushtojmë brezave të ri. Dhe kjo datë do bëhet manifestimi me fëmijë. Do jetë në përgjithësi me disa shkolla në bashkëpunim. Do ketë valle, do ketë këngë, do ketë poezi. Ne para gati se 1 muaj e gjysmë diçka kemi themelu korin e fëmijëve këtu në Qendrën për Kulturë me dirigjente Anita Ali, dhe të cilët më datë 28 nëntor do të shfaqen për herë të parë para publikut tetovar.